Kontrollet në banesat e njerëzve të afërt, thoi ish-ministrit të financave Arben Ahmetaj, janë paraprirë nga marrja në pyetje e personave të përfshirë në projektimin, ndërtimin apo edhe arredimin e tyre. Gjatë ditëve të fundit, agentët e BKH kanë administruar deklarimet të projektuesve, arkitektëve e arreduesve të një banese në zonën e Hamallajt, në pronësi të partnerës të ish-zëvendës kryeministrit. Interesi i hetuesve është përqendruar në identifikimin e porositësve të ndërtimit, kohën e lidhjes së kontratës, zbatuesit e deri tek arreduesit e saj. Deklaruesit janë pyetur edhe mbi mënyrën e likuidimit financiar, nëse shërbimet janë paguar kesh apo përmes sistemit bankar. Ndonëse SPAK ende nuk ka një hetim të regjistruar në emër të ish-ministrit Ahmetaj, për llogaritë të verifikimit të kallëzimeve kundër tij për aferën e inceneratorëve, në sitën e hetimit do të kalojnë edhe pasuritë e personave të lidhur me të, mbi mënyrën e krijimit, si edhe burimin e të ardhurave. Nga ana tjetër, për vilën në Hamallaj ka pasur denoncime publike që ngren ndyshime për financimin e saj nga Klodian Zoto, biznesmenit në kërkim të inceneratorëve. Sipas kallëzimeve kundër Ahmetajt, i njëjti biznesmen i ka financuar edhe udhëtime jashtë vendit. Në kuadër të hetimit të rolit të ish-zëvendës kryeministrit Ahmetaj në aferën e inceneratorëve, gjatë së premtes agentët e BKH ushtruan kontroll në një banesë në pronësi të partnerës së tij në Hamallaj, si edhe në banesën e ish-bashkëshortes në Tiranë. Në tonë nuk u gjendën sende të jashtëligjshme, ndërsa u sekuestruan njërësër dokumentesh në lidhje me projektimin apo arredimin e tyre.